do të denancoja aktin e shëmtur mizogenik të Edi Rams ndaj gazetares Ambrozia Meta. Denimin brutal, absurd, që ai bëri me 60 ditë burg informativ. Do të thënë, i kërkoj gazetares për faktin e vetën se e pyeti si ndjehesh tani që po krijohet një grup parlamentar i Partisë Socialiste në burg. Kjo mjaftoi që ai t'i thotë se për 60 ditë të heq të drejtën e pyetjeve. Ju garantoj se me shpirtin e tij të zi, ky person do ishte i gatshëm jo 60 ditë, po dhe 6000 ditë ta sugjeroste në burgje vetëm për këtë akt. Unë doja t'u bëja thirrje deputeteve të parlamentit, ministreve dhe të gjithave zonjave në atë parlament të miratoni një rezolut ku të denonin me ashpërsin më të madhe këtë akt të shëmtur mizogenik të Edir Anadolak, të Edi Rams, i cili ka sjellje të papranueshme ndaj vajzave, ndaj zonjave dhe zonjusheve në të cilët kryejnë detyrën. Por natyrisht zonja Felaj nuk pranoi të më jepte fjalën, atëherë unë detyrova të dal këtu para jush për të denancuar me forcën më të madhe aktin e shëmtuar mizogenik të Edi Rams.